Përshëndetje. Si janë emocionet tuaja sot? Emocione më të bëha se këtë ditë ka mrekullueshme për këtë 19 vjetor të pavarësisë së Kosovës. Kosova zemra shqiptarisë. Kosova gjaksi i parë për shqiptarinë, me shumë drejtimi. I urojmë Kosovës, i urojmë kosovarëve tonë, vëllezërve tonë shqiptar dardan që janë në gjykat Hagës sa më shpejt për sekonda le dalin. Nuk kam se dënuar, nuk kam se gjykohen për shërimin e trojët veta, për shërimin e shtëpisëve, për daljen zotët të robëve të shtëpisëve, familjarëve vetë, gjyshit, babs, nanës, gjyshes, fëmijëve të vegjël, gruas, motrave, vëllezërve të vetë. Ndjeni krenar për këtë ditë? Ja, se këni shkrenar, ku ka ma mirë, ku ka ma bukur, ku ka ma shkëqyshëm se këtë ditë. E sa ma parë, u bashkoheshim në një tantëre shqiptare. Keni një amblem tjesh zakonshme, flamurin kombëtar, flamurin e Kosovës dhe flamurin e UÇK-s. Flamuri kombëtar, për cilë tonë e kanë majtë me shumë krenari, kanë derë lume i gjaku, me shumë pushtuesa, në të çdo drejtimi, të çdo forme. Ky flamur tepër i lashtë, flamur tepër perandorak, me 2 krena, shqipoj me 2 krena, që shumë popujt të tjera kanë marrë prej nesh. Shumë shtetet të tjera kanë marrë prej nesh këtë shqipoj. Dhe kanë bu flamurin e vetë, e për një ashkenari. Për këtë flamur ka luftu gjyshi jam, bashkë me vëllezërin e vetë, rrethimin e Shkodrës. Për këtë flamur jam dënuar 5 herë në Malzi, edhe me burg, po ama ligjin e flamurit jërzova ma Zi. E sot, malin e Zi, jam person i dënuar, person shumë i rrezikshëm për sigurinë kombëtare të Malit Zi. Unë jam shumë krenar, nuk pa dënuar, pa ndalsu. E tanë këtë gjakësia dhe herë tu, me Adem Jasharin. E me tanë ta heroj, të jashtëzakonshëm legjendar të Kosovës. Rkaj e shkan gjumi tyne, gjaku i tyne, rkaj to vlu. E këtë gjakë kërkon papajsi, kërkon ligjë.